Mojsi Doda. Po ja qi rëp në pjellë edhe Mojsi Dodës. Ja qi rëp dhe Mojsis. Ati rëp qimi që i kanë bërë shurrën në kokë. Ja qi atë motrën ku e ka. Ja qifsha rracën në gojë Mojsis. Mojsis ja qifsha rëp mu në pjellë ku i ka, se ja kam video nonën e vetë tu. Në telefon ja kam shpinë e nonën, i kanë shku te shpia, ja kanë qi rëp, ja kanë digjeneru tënë shpinë. E kam videon këtu. Po s'ja postoj do se s'më le njoni, se dhe ja kisha postu. Ta kanë kap nonën e të qifsha rëp në pjellë, të kanë shku mrena në shpi. Mu me më shku kush në shpi me më kap nonën, unë s'kisha hy më në TikTok. O të qifsha rëp ty edhe Mojsis. Ta kanë kap nonën pengër pidhrëpsh. Me të kap nonën varrikarin, nuk e di qa del më në TikTok të qifsha rëp. Pse shan, më ka shajt pidhi motrës. Ka dal tu ka fërku dur që më ka nodhë mu kjo fatkeqësia. Kupton çfarë motrës qimash janë? A kupton, kanë dal tu janë gëzu që më nodhi mu kjo gjoja, rëpqirat. Kanë dal tu janë gëzu. A kupton çfarë pidh motrash? Dalin ja janë gëzu, shyqyr që i nodhi, thojnë, karma. Ka thënë për Gjestin, ja qifsha motrën pidh Gjestit. A kupton? Me që më thoni ju karma Gjestit, Mojsi Doda. Po ja qi rëp në pidh edhe Mojsi Dodës. Ja qi rëp dhe Mojsis. Ati rëp qimi që i kanë bërë shurrën në kokë. Ja qi atë motrën ku e ka. Ja qifsha rracën në gojë Mojsis. Mojsis ja qifsha rëp mu në pjellë ku i ka, se ja kam video nonën e vet tu. Në telefon ja kam shpinë e nonën, i kanë shku te shpia, ja kanë qi rëp, ja kanë digjeneru tënë shpinë. E kam videon këtu. Po s'ja postoj do se s'më le njoni, se dhe ja kisha postu. Ta kanë kap nonën e të qifsha rëp në pjellë, të kanë shku mrena në shpi. Mu me më shku kush në shpi me më kap nonën, unë s'kisha hy më në TikTok. O të qifsha rëp ty edhe Mojsis. Ta kanë kap nonën pengër pidhrëpsh. Me të kap nonën varrikarin, nuk e di qa del më në TikTok të qifsha rëp. Pse shan, më ka shajt pidhi motrës. Ka dal tu ka fërku dur që më ka nodhë mu kjo fatkeqësia. Kupton çfarë motrës qimash janë? A kupton, kanë dal tu janë gëzu që më nodhi mu kjo gjoja, rëpqirat. Kanë dal tu janë gëzu. A kupton çfarë pidh motrash? Dalin ja janë gëzu, shyqyr që i nodhi, thojnë, karma. Ka thënë për Gjestin, ja qifsha motrën pidh Gjestit. A kupton? Me që më thoni ju karma Gjestit, Mojsi Doda. Po ja qi rëp në pjellë edhe Mojsi Dodës. Ja qi rëp dhe Mojsis. Ati rëp qimi që i kanë bërë shurrën në kokë. Ja qi atë motrën ku e ka. Ja qifsha rracën në gojë Mojsis. Mojsis ja qifsha rëp mu në pjellë ku i ka, se ja kam video nonën e vet tu. Në telefon ja kam shpinë e nonën, i kanë shku te shpia, ja kanë qi rëp, ja kanë digjeneru tënë shpinë. E kam videon këtu. Po s'ja postoj do se s'më le njoni, se dhe ja kisha postu. Ta kanë kap nonën e të qifsha rëp në pjellë, të kanë shku mrena në shpi. Mu me më shku kush në shpi me më kap nonën, unë s'kisha hy më në TikTok. O të qifsha rëp ty edhe Mojsis. Ta kanë kap nonën pengër pidhrëpsh. Me të kap nonën varrikarin, nuk e di qa del më në TikTok të qifsha rëp. Pse shan, më ka shajt pidhi motrës. Ka dal tu ka fërku dur që më ka nodhë mu kjo fatkeqësia. Kupton çfarë motrës qimash janë? A kupton, kanë dal tu janë gëzu që më nodhi mu kjo gjoja, rëpqirat. Kanë dal tu janë gëzu. A kupton çfarë pidh motrash? Dalin ja janë gëzu, shyqyr që i nodhi, thojnë, karma. Ka thënë për Gjestin, ja qifsha motrën pidh Gjestit. A kupton? Me që më thoni ju karma Gjestit,